Atmosfera festive ka mbuluar qytetin në shenjë të festës së 8 marsit, ditës së gruas. Sheshi ishte mbushur me kalimtar që shiheshin me lule në dorë, të cilat do t'ja dhuronin nënës, motrës, gruas apo mbase të dashurës. Të interesuarit për t'ju dhuruar lule më të dashurëve të tyre kanë mundur ta bëjnë këtë fare lehtë, pasi që në shesh kishin dalë mjaft shitës të luleve. Trëndafilat, orhideat, tulipanët ishin vetëm disa prej llojeve të luleve që ata mund t'i zgjidhnin. Në lidhje se sa i madh ka qenë interesimi nga ana qytetarëve për të blerë lule, na tregon edhe Hana Ramadani, e cila kishte improvizuar një dyqan të luleve në sheshin Zahir Pajazite. Po, shumë ka pas, sa që është 8 marci, ka pas shumë. Ndryshme, ka pas tona moshat, edhe ka pas bura dhe gra dhe fmi. Të janë agralba, lulet agralba. Ki pëtria orëve, ki orhideat, jënë ka 10, 7, pasën 10. Njësoj së kurse Hana, mendon edhe shitësi i luleve Hekuram Bilali, i cili tregon se interesimi për blerjen e luleve ka qeni lartë. A i thekson se lugonjat dhe trëndafilat kanë qenë më të kërkuarit nga ana e blerësive. Sot, krahasim me ditë të tjera, ka pas interesim matë madhë për me blerë lule, sa ditë dhe tjera dhe mundur. Në edhe dje ka pas, po dje pa koha me shi edhe ma shumë janë begoniat edhe gjyllat. Qmimet janë ndryshme, duke vëllu pej 1 euro dhere 20. Dhuratën që femrat preferojnë më së shumti të ju dhurohet, me rastin e festës së 8 marsit, pa dyshim se janë lulet. Kom pas ma shumë urime sot, dhurata me e mira për mu janë fëmijet sot që më kanë urun nga mëngjesi. Për mu ne besoj se lulja. Lulja është dhurata me e mire mund shme. Paq dhe dashuri në jetë asë gjë tjetër. Për gjësish lulet. Ndo një mesaj për në femrat tjera për në ditë një qëra. Urime gjitha femrave dhe pse përgjithsohet si festa e nona, po urime për krejt femrat. Përveç femrave, janë edhe meshkujt ata të cilët e preferojnë lulën, si dhurat për gruan apo edhe për të dashurën e tyre. Lule, ja, për mësot, këtë e kemi zilë. Kishte edhe nga ata që shprehën urime për femrat kosovare për ndirë të festës e tyre. Edhe urime pra të gjitha, gravet Kosovës, qikave, shala e trashegojnë lirin, e qojnë mirë, e ti kanë metë, e truhen, e të folin mirë, e të cilën mirë. Sheshi, përvet që ishte imbushur me qytetarë që kishin dalë për të festuar, dhe shetës të luleve, atmosfera e festës, transmetoj edhe për mes ritmeve të këngës. Përveç blerjes së dhuratave, dita ditës po preferohet edhe më shumë që dhuratat të dekorohen në mënyra të ndryshme, qoftë me qese të bukur apo me kotit dekorative me ngjyra dhe forma të ndryshme. Teuta Kurti, pronare një dyqani që mban dekorime, tregon se cilat dekorime janë të preferuara më shumë këtë vit. Sot është vërejt interesimi më i madh te dhuratat, po më shumë të apetion përsaktuar në përkutia se për ju del ma bukur. Po ma shumë ti kanë shku që të ngjyra që janë pak ma që dominojnë. Jonë si kur kjo këto. Ka shku edhe ngjyra e kuqe, kartolinat. Kanë marrë dhe kartolina. Të uta nga tregon edhe sa varjojnë qmimet e kutijave dekorusa. Altin. Zhembul kjo është 3 euro. Tani fillon 5, 4, 6, 1 euro në varët. Varet krejt prej i paketimit. Më të interesuara dhe më të kujdesshme për të dekoruar dhuratat, prirën të jenë femrat, është shprehur Kurti.